Martesa është kalam brojtëse përball epsheve. Është mënyrë dhe formë se si ne e ruajmë veten nga rënja në haram. Allahu i madhruar na urdhëron pra që ne të largohemi nga haramet. Allahu na tregon se ka një mënyrë se si ne mund ta ruajmë derën, si ne mund ta kultivojmë dëshmërinë. Dhe kjo është rruga e martesës. وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ. Besimtarët të cilët nuk kanë mundësi të martohen, pra a priori është martesa. Ata që kanë mundësi materiale duhet që të martohen, nga se si që është përmendur edhe në tekste tjera, edhe në Kur'an, edhe në hadithe, martesa është kalam brojtëse përball epsheve. Është mënyrë dhe formë se si ne e ruajmë veten nga rënja në haram. E në qovë se dikush për shkaqe materiale nuk ka mundësi që të martohet, atëherë Allahu urdhëron që ta ruajnë veten e tij, duke pritur zgjidhjen prej Allahut të madhruar. Pra, përdor gjëra që na e ka mësuar feja, siç është për shembull një prej tyre agjërimi, i cili ndikon në dobësimin e fuqisë së epshit. Dhe të pret derisa Allahu i madhruar ta pasuroj që ai të martohet. Pra, për neve rëndësi të madhe ka që Allahu urdhëron besimtarët që ta ruajnë veten e tyre nga gjërat e pista, siç është për shembull zinaja apo prostitucioni.